Dhe do doja tani sja pikërisht me këtë lajm që u dha më herët, se kjo do të ishte java vendimtare për të kuptuar nga ju komiteti ekspertëve nëse në vim do të kishte një shtrëngim tjetër të masave anti-Covid apo jo. Është marrë një vendim nga ana juaj, çfarë keni konkluduar? Çfarë vutëre gjatë kësaj jave? Sigurisht që themi mbas një javë ose dy javësh, por monitorimi është dinamik, është i përditshëm, analiza e situatës në vend. Kështu që edhe ne duke parë ecurinë e pandemisë botërore dhe epidemisë shqiptare në këtë moment detyrimisht e ndjekim hap mbas hapi atë dhe për fatin e mirë nuk ka përkeqësim të situatës, përkundrazi ka një stabilitet dhe një anë pozitive si mund të themi një ulje shumë të vogël, por që është një shenjë shumë e madhe, shumë pozitive për sa i përket kontrollit të kësaj epidemie. Kështu që akoma nuk është marrë një vendim nëse do të ketë apo jo. Mendoj që jo, sepse nuk pati përgjegjësim të mëdhenj të asaj që pritej. Siç e shikoni dhe vetë përmirësimi i gjendjes para spitaleve, numri i smurve e kështu me radhë, numri i infektuarve, shtimi i testeve të reja. Që sidomos testet e shpejta janë një indikator shumë më i mirë për sa i përket kontrollit të qendrave, siç janë shtëpitë e lehtë, por sidomos të personelit shëndetësor në qendra shëndetësore në institucione të ndryshme, që mos të shndrohen ato pikë së pari në burime infeksioni, pra një kontroll i shpejtë ku brenda gjysore të marrësh një përgjigje, është një nga gjërat më pozitive. Kështu që jemi akoma nuk është marrë vendim, jemi akoma në analizën e situatës. Dhe të shikojmë në mbledhjen e ardhshme se si do të veprojmë me masat e tjera. Kur është mbledhja e ardhshme, zoti Brataj? Asnjëherë s'ka një datë të caktuar të mbledhjes, është gjithmonë monitorim i përditshëm, këshillim i disnesh dhe pastaj në një moment caktuar kur ndryshon diçka, vendoset edhe në moment ose sot për sot ose sot për nesër. Kuptoj. Megjithatë, ju jeni në bazë të analizës që i bëhet edhe live situatës, jeni të mendimit se ndoshta nuk do të shkohet me masa shtrënguese për sa kohë kemi një situatë deri diku stabël. Kjo do të thotë që nuk do të ketë gjithashtu as lehtësim të këtyre masave që janë? Jo, në këtë moment nuk mund të flasim për lehtësim të masave. Unë besoj që dhe opinioni publik është më shumë i përgatitur për shtrëngim masave se sa për liri masash, sepse lirimi i masave ose rezultati i tanishëm është pasqyrë e tre javëve më parë si është vepruar. Pra, në qoftë se maska, shtrëngimi i orarit dhe i disa aktiviteteve dhanë këtë efikasitet, situatën e tanishme, respektimin e masave të tanishme, ne do ta shohim për 2-3 javë të fundit ose rreth fundit të muajit. Kjo që nuk mund të mendohet në këtë moment të liri masa, sepse në fund fundit ne s'kemi kaluar në masat të ashpra, jemi gjithmonë tek masat e lehta dhe të mesme, deri në këtë moment. Në qoftë se kontrolli do të jetë ky që është me këto masa, nuk mendoj pse duhet të eksperimentojmë dhe të rrezikojmë që duke parë akoma infeksioni është në një përqindje shumë të lartë si mund të thuash për i përhapjes tij. Kështu që nuk do të rrezikoja personalisht në lidhje masash. Qartë. Zoti Brataj, pak momente më parë, kolegu Erjon Skënda i pozicionuar në spitalin COVID-2, pikërisht tek urgjenca e Shefqet Ndroqit, në raportoj se ishte vënë re një situatë normalizuar.